E qartë. Mirë, zëja ka vrani për ta mbyllur, ndërkohë edhe në Kosovë LDK ka kërkuar që të mbahen zgjedhjet e parakohshme të përgjithshme, a e vështirëson kjo situatën sipas jush? Ndoshta mendoj që sot është pak më herët, është mendoj që të mërkurën LDK ka një takim konkretisht me opinionist, me gazetar, me njerëz që mirën analizat, me analistë politikë e tjerë e tjerë për shfalozë, për të diskutu hapat konkret për vënjen e situatës aktuale të Kosovës për para. Nëse flasim konkretisht për zgjedhjet, mendoj që është një proces qoftë politik, po edhe teknik i cili merr kohë për të përgatitur, mirë po nëse do të thotë nuk ka asnjë alternativë tjetër për të shpije vendin për para dhe për të bërë një kapërcim politik nga tensionimi dhe shtensionimi në tavolinën e bisedimit, nëse ajo është e vetme zgjedhje, atëherë do duhet të konsiderohej. Mirë po unë besoj që edhe partitë opozitare janë duke punuar shumë, bile ka dhe deklarata për tyre që po punojnë ditën dhe natën për të sjellë një listë alternativave të cilët vlen për të diskutuar me zotin Kurti apo dhe me të tjerët të cilët janë ende të interesu për të shty agendën e Kosovës për para drejt integrimit evropian.